Golden Eagle Ylli ka fituar edhe duelin e dytë si vjet në Super League, të herë duke triumfuar si mysafir në Lipjan me rezultat 115-88 në një shfaqje e cila ishte një ëmbëlsirë vërtet për meraklinte e basketbollit me shumë golitje, kundërsulme të shpejta dhe një dyluftim të jashtëzakonshëm të bombardimeve për 3 pikë. Në këtë duel ku shënuan hiç më pak se 203 pikë, snajperistët e dyja skuadrave ishin të disponuar për shënime nga distanca për 3 pikë, dhe secili ekip pati nga një lojtar që realizoi nga 7 treshe. Përderisa për Lipjanin fundori DeMarcus Taki Jr. shënoi 7 treshe nga 16 tentime, kapiteni i Therandasve Exon Kuçi ishte fantastik dhe 7 treshe i shënoi nga po aq tentime, duke barazuar rekordin e tij të tresheve të shënuara pa e huq asnjë tentim gjatë një ndeshje, rekord ky cilin e kishte realizuar po ashtu kundër Lipjanit në ndeshjen e zhvilluar me 16 prill të këtij viti. Thjesht thënë, Exonit po ja don kundër Lipjanit dhe duke përsëritur efikasitetin që pati para 6 muajve, me qras po ashtu shënoi 7 treshe nga po aq tentime, ai e barazoi rekordin personal edhe të Superligës në përgjithësi, duke ndarë vendin e dytë për këtë statistik me ish-fundorin e Trepçës Marko Zhozhin, ndërsa sikurse e dini tashmë, rekordmeni shënimeve për 3 pikë pa huq në një ndeshje mbetet ish-fundori i skuadrës së dikushme elitare Mabetexit, kroati Vladimir Anzulović, i cili kishte realizuar 8 treshe nga 8 tentime. Exoni ishte lojtari më meritor në triumfin e dytë të Yllit si vjet, pasi ishte më efikasi me 25 pikë dhe shtoi 4 kërcime, duke udhëhequr 5 lojtar mysafir që realizuan pikë dyshifrore. Lojtari i dytë tek Therandasit me më shumë se 20 pikë të shënuara ishte transferi i ri Samir Zekiqi, i cili shënoi 21 pikë dhe pati 4 kërcime, dhe po ashtu duhet theksuar efikasitetin e tij perfekt për 2 pikë, pasi Zekiqi tentoi dhe qelloi gjitha 8 2-pikshat. Ndërsa duhet theksuar edhe faktin se 3 lojtar tjerë ishin në prag të realizojnë double-double. 2 prej tyre për pak nuk realizuan dyshifror të dyfish të pikëve dhe asistimeve, pas ju munguan nga 2 asistime secilit, Anthony Edger, i cili kontriboi me 15 pikë e 8 asistime, dhe Valon Bunjaku që luajti me 14 pikë e 8 asistime. Amerikani tjetër, aloqendra 207 cm Jamil McKay, ndeshjen e përmbylli me 15 pikë e 9 kërcime. Për Lipjanin është interesant të thuhet se 3 lojtarë së bashku kanë shënuar 78 nga 88 pikët e ekipit. I mrekullueshëm ishte fundori Staki, që njëherësh ishte edhe koshashënuesi më i miri i këtij takimi me 36 pikë, prej tyre 7 treshe, ndërsa kishte realizuar edhe 5 asistime, 4 kërcime dhe vjedhur 3 topa. Amerikani tjetër, Aloja Marquis Simmons, shënoi 22 pikë e 6 kërcime, ndërsa kapiteni Fazli Vitia ndeshjen e përmbylli me 20 pikë, 7 kërcime, 3 asistime e 2 topa të vjedhur. Përcaktues për fitoren e Yllit ishte ritmi i shpejt i lojës dhe kundërsulmet e shpejta, nga cilat realizuan 35 pikë, kurse Lipjani vetëm 13, si dhe kontributi i rezervistëve Therandas, të cilët shënuan 48 pikë, ndërsa ata të Lipjanit vetëm 1. Po ashtu, me rëndësi ishte fakti se përveç asistimeve në kundërsulm, Ylli pati bashkëveprim të shkëlqyeshëm edhe në brendi të trapezit, duke realizuar 58 pikë dhe të gjitha këto nga 35 asistimet e bëra në këtë ndeshje, kurse nga ana tjetër, Lipjani pati vetëm 17, apo përgjysmë më pak. Fakt tjetër është edhe se Ylli dominoi edhe në kërcime me 41 sosh, ndërsa Lipjani pati 33. Qereku i parë i kësaj ndeshje, cila u zhvillua sipas sistemit vrapo dhe gjuaj, përfundoi me 9 pikë përsi për mysafirët nga Suareka, kurse pas 20 minutave lojë ajo u ngrit në plus 19 dhe skuadra shkua në pushim me total prej 101 pikëve të realizuara. Pjesa e dytë ishte për 1 pikë më efikase se e para, pasi ekipet realizuan 102 pikë, por loja ishte më e balancuar dhe fal tresheve të Stakit dhe Vitis, Lipjani nuk lejonte që përsia të thellohej edhe më shumë. Në përgjithësi ishte kjo një ndeshje e bukur për sy dhe kënaqësi për shikuesit në Lipjan dhe ata pranë platformës Art Motion. Gjatë vikendit, Golden Eagle Ylli e pret Trepçën në Suarek, kurse Lipjani udhton në Rahovec.